Jo të gjithë adoleshentët e përdorin teknologjinë për TikTok. Ky grup gjimnazistë është tek Ismail Qemali në Tiranë, përmes saj synon të shërbej shoqërisë. Unë dhe ti ndrysha është një aplikacion që përkthen gjuhën e shenjave në fjalë ose figura. Këta 3-17 vjeçare kanë krijuar për t'u ardhur në ndihmë fëmijëve që nuk dëgjojnë. Të shikoj përkthimin e gjuhës shenja në fjalë, ose jo vetëm mësuesa, por gjithë njerëzit që po komunikojnë me njerëz që kanë aftësi të kufizuara. Për ndërtimin e kësaj ure komunikimi, frymëzim patën shokët e shkollës, por synimin e kanë ta nxjerrin përtej mureve të saj. Synon ndryshimin e arsim përmes inteligjencës artificiale, duke e bërë më të lehtë për mësuesit shpjegimin e mësimit tek nxënësit me dëgjim të dobët. Të duam të implementojmë në shkolla, të cilat synojnë të ndihmojnë nxënësit me aftësi të kufizuara. Pra janë posaçërisht për to, por mund edhe të krijohet si një program ku çdo person mund ta shkarkojë. Ndërsa binjaket Ersa dhe Eda të ftojnë të zbulosh Shqipërinë, një vendas apo i huaj mund të planifikoj një udhëtim në një prej qyteteve të vendit ton, duke e klikuar në Eja me mua. Pyetjeve të turistve që kanë marrë gjatë verës, 2-16 vjeçaret, vendosën t'i përgjigjen me këtë aplikacion. Turistët të kenë ndaluar, të kenë komunikuar, të kenë kërkuar, jo vetëm për të gjetur rrugën të drejt një destinacionit të caktuar, por edhe për sugjerime ku të kalojnë atë apo një qytet ose një atraksion tjetër turistik. Ne kemi krijuar çetbotin e parë shqiptar dhe synojmë që ta hedhim datën në treg si të parën çetbot i cili kthen përgjigje në Shqip. Mund ta pyesim cilat janë atraksionet kryesore turistike në Korçë dhe ai do t'i rendisë të gjitha ato. Të kërkojmë çetbotit një itinerar apo një plan të detajuar për të vizituar një qytet caktuar për 3 ditë apo për sa ditë ne duam të rrim dhe ai do të na kthej një përgjigje, një plan të detajuar me sugjerimet e tij. Për të apasionuarit pas natyrës dhe bimve kanë menduar Donaldi, Juliani dhe Floriani. Krijimi i një kopshti pranë shtëpisë bëhet më i lehtë përmes aplikacionit Bloombot. Ne mund të fotografojmë një bim, database-i ynë bën klasifikimin e bimve, e krijon formulat e veta, algoritmet e veta që klasifikojnë bimën si pas problemi që mund shfaqin. Kjo në mundimoj me daluar ku një bim ka munges nutrientësh, është dëmtuar nga faktorët të jashtëm, pa ndimën e skanimit fizik ose pa bërë teste kimike. Për projektet inovative, të rinjtë kanë përdorur inteligjencën artificiale. Laboratorët e saj aktualisht janë funksional në 9 shkolla të vendit, me synimin për të ushtrirë në 15 të tjera. Problemi vetëm është që nuk kemi shtuar